Nuk ka shkollë në kuptimin që të mëson ty në aspektin e punës si drejtore, se pavarësisht në fakultet, në studime mësohen disa gjona thelbësore, bazike, po që puna pastaj tregon që është një rrugëtim tjetër, kërkohen disa aftësi edhe njohuri për me menaxhu një institucion. Për fillim, në vazhdimësi s'ka qenë e lehtë me menaxhu dhe nuk është e lehtë me menaxhu asnjë institucion. Në fillim ka qenë numri shumë i vogël i fëmijëve dhe i stafit. Ka qenë ndikon numri 9 fëmijë kanë qenë kur kom filluar në punë në institucion. 3 punëtore me mu 4. E tani për 11 vite, do me thonë gjatë rrugëtimit, unë jam rritë bashkë me institucionin, e kemi një objekt për rrëth 1500 metra katëror, i kemi rrëth 160 fëmijë dhe jemi dikon 40 punëtor staff, do me thonë, në institucion që për mu është një sukses i ashtë zakonshëm, jo vetëm i imi, po është i përbashkët i staffit, i prenderve dhe i gjithë komunitetit, sepse na bashkë kemi rrugëtu, nuk kam rrugëtu vetën e. Ka qenë sfidus gjatë gjithë kohës, më fillem numri i vogël i fëmijëve, numri i vogël i stafit, pastaj tu rrit numri i fëmijëve, tu rrit numri i stafit, tu rrit nevojat që s'kemi mund me i përmbush në objektin ku kemi qenë, që ka qenë një objekt shumë i vogël, e edhe tani, për 19 vite, unë e shof një zhvillim të jashtëzakonshëm në komunën e Shtimes, sepse ajo rritja e numrit fëmijëve në institucion, për mua është një tregus për vedijen që e ka pas në komunitet të këprend sidomos, edhe për punësimin e grave e nanave, gjë që më gëzon ky fakt për shumë, për shkak se në ku para 19 viteve nuk ka pas kaq shumë nana të punësume, gra faktikisht në komunën e Shtimes, po që tash me një hav të jashtëzakonshëm për shkak se është një lehtësi shumë e madhe kur ato e dërgojnë fëmijën në institucion në kopsht, edhe ndihen ma të sigurta, do me thonë e ka një mështetje, edhe ato mujnë me punu lërshëm, do me thonë nuk ka qenë elit, ka qenë sfidus edhe vazhdojnë me qenë sfidus menaxhimi një institucioni parashkollor publik, për shkak sidomos të ndjeshmëris që e ka, për shkak të moshave, të përkujdesit, nuk isha me thonë që në shkolla është ma letë, po atje nuk ka një nuk, po du me thonë që mosha është ma e madhe, edhe nëse mungon një arsimtar, mund është mi u thonë fëmijëve, lexoni diçka, shfletoni diçka, edhe me i angazhu, mirë po fëmijët në edukim parashkollor, nuk mund është në asnjë moment, mi au këthy kukën edhe me i lanë të vetëm, pa një përkujdisje 100% plu, dhe me thonë, në vazhdimë.